Organizata Botërore e Shëndetësisë bëri të ditur se ndotja e ajrit vret ende 7 milion njerëz çdo vit. 9 nga 10 njerëz në të gjithë botën janë të ekspozuar ndaj niveleve të larta të ndotjes që sjellin kancer dhe sëmundje kardiovaskulare sipas raportit që ka marrë përballë të dhënat e fundit mbi ndotjen e ajrit në të gjithë botën. Sipas institucionit të shëndetësisë, thuajse 25% e vdekjeve nga sëmundjet e zemrës, trombozat dhe kanceri mushkërive lidhen me ndotjen e ajrit. Niveli më i lartë i ndotjes është regjistruar në vendet e lindjes së mesme dhe Azin Jug-Lindore, ku në disa zona toksinat ajrore kalojnë 5 herë limitin e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Këto shifra kanë mbetur të pandryshuara në vitet e fundit. Megjithatë, nuk është vetëm ajri në qytetet e ndotura që përbën rrezik ndaj shëndetit publik. Sipas agjencisë, thuajse 3 miliard njerëz janë ekspozuar nga ndotja në ambientet e mbyllura, ndërkohë që shumë njerëz vazhdojnë të gatuajnë me lëndë djegëse të ngurta dhe vajguri në vend të alternativave më të pastra si gazi apo energjia elektrike. Ndotja në ambientet të mbyllura shkaktoi vdekjen e 3.8 milion njerëzve në vitin 2016.